E kuptoj, rikthehemi emigracionit, edhe pse është prishur bërthama e familjes në Shqipëri, se vërtet dikush mund të ketë probleme të shëndetit mendor, ama në një familje të gjithë mundohen të supportojnë njëri tjetrin. Këtu kemi një grua dhe një fëmijë me probleme të shëndetit mendor. Një familje dhe një fëmijë. Të lënë në mëshirë të fatit. Unë kam mëshirë për këtë rastin konkret, sepse si ti di prej nesh, po të jetë vetëm për vetëm në familje, mi fëmijë me probleme të shëndetit mendor, dhe ai induktohet për keq dhe i nxjerr jeta. Qofse ky këtë e ndan këtë problematikë të këtij fëmije me probleme të shëndetit mendor, e ndan me të tjerë pjesëtarë të familjes me ngrohtësi që ka marrëdhënie të mira të shëndetshme, ky e ka lënë më lehtë. Tani unë kam bëshirë ta them se kjo nën është ka kaluar të gjendje depresive nga fëmia apo ka qenë më përpara. Së shudit edhe nga fëmia. Atëherë, problemi shtohet kështu. Emigracioni, si një arterie ekonomike, e sjell para për të mbijetuar shqiptarët në Shqipëri. Nga e keqja, bashkorti thotë, kam qenë në emigracion për një kohë gjatë, që t'i sila bukë familjes në shtëpi. Nga e keqja. Por, a mund të shoqëria shqiptare, me studime dhe me plane perspektive, këtë plak të rënd, këtë hemorragji të rënd të emigracionit, ta kufizoj sa më shumë, me qëllim që njerëzve, të kryojnë mundësi të punojnë dhe të jetojnë në Shqipëri,